Iuhu! Poikim në plazh! Kaj! Poikim në plazh, më lezim la vodit. Është hera dytë që poikim në plazh këtu në Norvegji për këtë vit. Dhe me zi presim që të vemi aty dhe të shofim se çfarë ndodh. Nuk e di se si e kam këtë kamerën unë, e kam të pastër apo jo. Por, yes, më në fund edhe jemi shumë vonë, është ora 4, po duke qenë se ka i flegjum në drek, edhe un flej gjumë me qes. Tani po ikim. Edhe do ju tregoj që dhe në Norvegji ka plazh, edhe pse njerëzit mund të mendojnë se këtu është gjithmonë shumë ftohtë edhe që nuk ka plazhe e gjëra, këtu ka plazh. Ka plazh këtu bibi vudi. Wow, tata. Në vesa arritëm dhe unë zbulovaj që nuk ishte kamera ime që ishte e pisë, për janë suzët e mi që janë super, super, super të pista. Edhe një fun fact, sa hapëm derën e makinës këtu, erdi era plazhi dhe unë e urrej erën e plazhit, erën e peshkut, peshkun, çdo gjë që ka lidhje me peshkun. Okej, pra, neve erdhëm, ja, ku është tata që... Një sekundë, se kjo... Ok, unë i kisha pisë edhe telefonin edhe syzet. Tani erdhëm. Kjo është karroca e re që i kemi marrë kajt. Kështu është kur e ke mamin influencer në Instagram. I ka marrë kajt një karrocë shumë shumë të bukur. Edhe i pun këto gjëra këtu te karroca, ne. Është kështu travel që ka për udhëtime dhe kur vim kështu e morë edhe çantën e kuqe dhe kur vim kështu në plazh ose në qendra tregtare, ja marr këtë kajt me vete, sepse është shumë praktike. Është nga këto që i merr dhe në avion edhe e çon deri lart, se ky ishte kaj 3 muajsh që ikëm në Greqi. E kam mbajtur kaj në duar dhe aeroporti ishte gjigant edhe u kapunta. Okej, okay, tani do ju tregoj pak plazhin. Okej, okay, ky është plazhi që erdhëm neve. Duket kështu, është vend i vogël, e kemi këtu afër shtëpisë. Edhe njerëzit këtu nuk rrinë në sezona, por rrinë kështu. Dhe me thënë, po thuaj se ku donë në Norvegji kanë këshu drasë dhe ulen. Me një qarqaf, me një gjë, ja dhe deti. Okej, okay, neve gjetëm një vënd këtu në hije, ku do rrim. Edhe kjo është qanta ime që kam gjëra për piknikja dhe zotria. O, zotri i vënde! O, zotri i vënde! Ja dhe kjo, e bëm gati. Edhe një tend për kajnë, edhe se nuk ka nevoj kaj për tend, se gjetëm vënd me hije. Ja dhe neve ullëm këtu. Po të lezë zunë gjithë plajës, si gjithë monë. Se kemi këto shumë të madhe në fakt, e ka marrën shumë të madhe. Edhe i ka marrë kaj disa lodra, kaj se fund mi është fiksuar me gjërat e kuzhinës, dhe ja ka marrë me vete, dhe gjithashtu është fiksuar me një vazelin. Që ja marrë dhe ato vazelinën, kudo. Edhe që i ka marrë tjetër, e në kuzhinë e ka marrë. Po ju tregoj pak dhe çantë. Ja që kemi marrë me vete, kemi marrë një qese që të edhim beturinat, e ka marrë unë do me thënë. Kam marrë kremin e diellit për plak, për kajnë. Kam marrë ujin e Florentit. Urdhëro ujin zotri. Kemi marrë letrat e lagura për kajnë. Një banane për kajnë. Ja, kaj ka fiksim letrat e lagura. Kam marrë unë kremin e diellit tim. Kam marrë një këshu antidjerës që mbaj gjithmonë. Kam marrë pasaj kremin, ja, e në kuzhinë për kajt. Kam marrë kremin e kajt, është qarë pa këtu e ka qarë kajt, pra ndaj e kam bërë këshu, që të mos në bëndë pis të bebelinove. Edhe kam marrë bebelino plajji për kajt, që ose e pusim në uj. Kam marrë një këshu këmish për kajt. Kam marrë një jumpsuit për kain. Edhe këtu kam futur disa lek, një buskuq dhe një lek buskuq edhe një kshu kam, një pasqyrë. Këtu i kam marrë kur ishim në Greqi, edhe i mbaj akoma. Një sekondë. Ja. Kam marrë një pasqyrë, është kshu kjo dhe kam qef. Pi të hap. Jam dhe unë aty. Është nice.
Edhe gjithashtu kemi edhe këtë çantën e piknikut, që kemi këtu këtu brenda ushqime, gjëra, ja japim kajt një të tillë. Në fakt për si e hoqë andaj? Ja ky. Haroj biberonin e kajt. Një puni dash, një biberoni thash na merre. Vetëm ajo na ushdo. Po, po këtu është përën. Kaj po bën unboxing këtu. Këtu kemi ujë me termos. Që për kaj. Kemi disa smoothie për beben. Këtu i kemi marrë disa posta. Ja ma punu termos që të mund siftohen. Kaj, mire një tost zimër? Na, bebe, haj një tosti. Ose hitha shkore. Po tata, nuk do. Kjo do të bëj unboxing. Nxete e bullin. Si t'ja bën ti kur pin Red Bull? Kaj. Pin Red Bull dhe bja. Shikoni pak, unë dhe Kaj kemi një shenjë që është ekskluzive. Ej, Kaj. Kaj. Ua, nuk do shtë t'a bëj. Këmi afton të ketë në një gjë guzhine këshu metalike, se vdes pare. O leti, vodel, mosh e mila të, nuk është lodil kjo. Se pasaj na naftojt të ushta. Luj me Red Bull aty. Unë nuk e di se ku i ka syt Florenti, ja është aty po vjen. Por i kështë e vën fix, kështë e hedhur bluzën e vetë si për edhe ja ku i ka shishen e gjetën. Miku, drejt e kë makina. Hajde kajtë të mbushim mami ujnë. Hajde të të mbushim mami shishën me plazhet. Unë erdha tek klinika shoqes time që të bëj dermapen, bëra edhe këtë këtu që ishte me LED lights. Edhe më hoqë të gjithë skuqen, kështu që jam mirë. Do thonë jo pse bëm dermapen në ver, e bëj sepse këto ditë do bjerë rishi dhe nuk është do ketë diell. E bëj domethënë që të më shoh motin, pastaj bëj dermapenin. Dhe ma bën fytyrën shumë mirë për të gjithë njerëzit që mendojnë se mbuj botox e gjëra. Thjesht që dermapeni të jep një efekt kështu ta bën fytyrën ta tërheq shumë, edhe më pëlqen shumë. Tani jashtë më prej kajtë dhe Florentit dhe do ikim dhe jashtë. Do ikim dhe jashtë, do ikim në shtëpi. Gjithashtu takova dhe shoqen time tjetër, se erdhi dhe ajo këtu bëri një trajtim. Edhe kisha harruar këtë tek shtëpia vet dhe e mora mazolli. Thank you, kjo është kapaku i kamerës time që se përdor pothuajse kur. Kaj, duke qarë në makinë. A jef duke qarë për duke cisur. Shika se ku se erdi. Ua, Miss Rachel! Hi! Bullet erën mirë se zë të mbyllë. A? Ma harë të mbyllë. Tani unë erda në shtëpi. Edhe... Në shtëpi. Po si flasë shumë, sot derdha në shtëpi edhe në makinë. Pak edhe lagjen që kemi jetuar neve më përpara. Këtu afër kemi jetuar. Jo, fix këtu pak më poshtë kemi jetuar andej. Po, këtu në nxirëse është gjithë zona. Shumë e bukur është Oslo. E dia kam tur punë apo s'kam, po jam duke ikur tani në McDonald's, vendosëm që të ulemi brenda me Kain dhe me Floflo. Të ham aty se në shtëpi bëjmë shumë rrëmuj. Edhe po ikim. Të ham në një gjë. Me tata. Ja, ja po atë. E kjo. Pa, gas, McDonald's, u ka marrë pilunin me vete kërë. Gati për të ngrënë, kaj. Sa të Big Taste? Hi! Sa e bukur jo karikja. Shumë e bukur, a? Sa do hasin në Majrona? Me pilun me vete. Gati pëllusime, gati pëllusime. Na shili për të England. Kuan ata aty. Wow, shi ka mundësi që së usqenë ata aty, ti usqenë të dzirë. Kuan pilun në posti. U zhimla. Na do pakuj. Japim mami papujti? Au! Jo, re, tha shpanta. Zërting? Po. Si harona i peshku Nemo. Nuk janë me uje, eh? Në lope. Ka i ka shumë qep të haj patatet të ëmbla.
Edhe vim këtu dhe i marim gjithmonë patatet të ëmbla. Jo, do me thënë gjithmonë, njerë në 2-3 javë. A më gjimla të pëcejnë? Ku vajti babito? Uah, Florent, unë thash kush është ky burrë që më ndoli në kamera. U trëmba, thash ruse, shëmtuar. Tërsa i frikë shumë doli fantazma. Po, duar fit. Shi qa bëri ky, futi duar në ketchup. Nga te i hevi këtë sweet potato, i more ndori li këtej. I këtej, u modë? Jo, jo, po, ja ka pa një sekund para. A do pepper ti? Jo. Tani do bëjë rëmur, do i hedhë të gjitha në to. Ja? Po nuk është tu naqë, më kaj. Ski këtë ushjesh tani. Wow, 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 një fëmi të vocë këllë aty, edhe i fletë, hajde, i thotë. Qa bërë me kompë të tu? Në bita volinë. He? Pasë ajo socia jote? Hajde, i thotë. Të vitë luaj me ty, ajo? Ba. Bukurosa ajo, do të luaj me ty. Bë, bë. Si ka unë që së të gjon? Bë, bë. Hajde. Na, merë patate. Najde, ku e zi, më le vodel. E bërë këshu këto ti, more? Ne për mendoa se ti po haje. Shqipe. I që pak do? Shqipe, ti ka hajtë gjitha atë poshtë. Ti të senke pisa një si ma. Shqipe, a, Flo, hajtë ma të rëgo. Ma të rëgo pa. Shqipe, shë. Ale ti, ti mineli vogër. Më në fundë, ore, ka hajtë. Pritja marrë dhe këtë me vete. Shqipe, në ujët. Dhe tani, dollëm, ka hajtë. Tani po ikim në shtëpi më në fund, koma me roba plazhi. Sa është ora, Flo? E keni parasysh për shembull kur bëni diçka në shtëpi me këto pajisjet shtëpiake, e pasi rini gjithë që mendoni, mos ka ndonjë gjë në shtëpi, dhe un para se të ikni në plazh sot, kam dhënë në tharsen e rrobave dhe tani gjithkohës jam duke menduar mos shpërtheu gjë o tharse e rrobave. Unë e vura e ndezë se nuk ishin thara ato rrobat. Nuk vohën ato është first cause of fire. First cause of fire? Të rrënë ti e fletë anglishtën se kërë është indian. First cause of fire? First cause of fire? Hi! Hello! Hi! Hajde, hajde! Hi! Hello! Përshëndetje! Përshëndetje! I vodër më flabë. Sot ka qënë 27 gradë, Norvegji 27 gradë është shumë. Dhe 3 ditë ose 4 ditë pastaj nga nesër do filloj të bjeri shumë shi. Dhe normal që të gjithë dollëm sot se kush dhërri në shi pas e pruta në shtëpi? Neve. Dhe ka dalë gjithë Norvegjia sot në për plazhe, i pat plazhe, besi se e keni një ide se si janë. Ka dhe më të bukur sa i vëndi që vajtëm ne, po neve vajtëm aty se jemi shumë afër me shpinë edhe pse të mbas kohë rrugës, kur një soj është, se gjithë e si unë nuk lajmë në detë, se së në pëlqenë, dhe me thënë, neve jemi shqiptarë, neve si jemi mësuar me këto kushtet, këshu e pat ju vësisht aty, po përbërë se që është vëndje se mua nuk më intereson shumë që nuk ka shë zlonë, po deti është i pisë, dhe me thënë, në qoftë të se në gjyra detit është blu, këtu e ka një shile. Edhe po nejse, se s'kan faj, se këtë janë punë të zotit, nuk kanë
Viber, çdo gjë ta ket fajin norvegjezët, se jemi për tani këtu në Norvegji, themi neve. Ja, koha këtyre, vetëm bor, vetëm diell, vetëm shi, vetëm akull, sikur të bëjnë këta kohë. Edhe për çdo gjë, domethënë neve emigrantët ua hedhim fajin norvegjezëve. E kemi zakon neve, ha? Do mos në shqiptarët që jemi dhe me teka dhe me naze. Po, ja ku është kaj, tani po ikën në shtëpi. Tek nacho dhe mishka, që me siguri me zina presin. Të gëzojnë shumë, të bëjmë në shpi. Shkoni se kam kombinuar unë bathët me rrobat e plazhit. Edhe vetëm këto i kam kështu me ngjyrë, kam edhe një palë të bardhë. Dhe dua që të marr të gjitha vathët, të marr të gjitha ngjyra, domethënë nuk më intereson shumë për forma, kështu të rumbullakët janë mirë. Do marr dhe portokalli, jeshil edhe ngjyra të tjera që ti kombinoj me veshjet. Qajnë bukur. Dhe për herë të parë një macë tjetër përveç mishkës. Hajde Balder. Balder. Hajde Balder. Hajde takoj e kain. Çka kanë në trup? Çka ka? Ky është macja e komshiot, si që jeton sipër nesh. Vërtet? Pse? Është i pist? Apo vjen kaj? Kaj. Okej, kaj, pas ke bërë një këshu, një surprizë për papiton. Apo për mamito, hajde një atë. Mamito. Ja dhe kjo çanda jonë. Nuk e di, po kjo çanda e piknikut më duket shumë cute. Edhe I love it. Puna pret kjo. Kaj shumë të mori malë më shpirt. Mishka thotë shqyqyrë, se duha të dalë. Përshëndetje, moj zemër. Hello, Nacho. Këtu kemi dhe një pakon time me plot me roba, që e ka marrë nga Fashion Nova. Edhe ja, ku jam e dhe unë. Po. Okej, pra vloggers, Emily, Florenti. Florenti, prit, vë këto! Po i ndrom me Belino në kajt, vë këto. O, zotë qajre që vjen ka aji. Okej, pra unë tani do i vë këtë kamerës. Dhe do i këtë do futem direkt të bëj një dush. Dhe shifemi në video të tjera. Mos harroni të bëni like, subscribe dhe më lini komente në video. Ju po, qao!